Përshëndetje dhe mirë se vini në këtë edicion informativ. Biznesmeni arrestuar në Igumenic në 17 gusht rezulton një emër jo i panjohur për drejtsinë shqiptare, i akuzuar në Itali për trafik ndërkombëtar droge. Pjesëmarrjen e organizatë kriminale Edmond Bego është arrestuar nga policia në 2009 në Tiranë dhe ka rifituar lirinë. Pas më pak se 3 vite burgim, sot gjykata greke pritet t'i jap vendimin për Begon. Edmond Bego, biznesmeni shqiptar që u ndalua nga policia greke teksa kthehej për në Shqipëri nga Korfusi ku bëri pushimet me familjen, është arrestuar për llogari të shtetit italian, pasi sipas policisë greke ndaj tij rezultoni lëshuar një urdhër arresti nga autoritetet italiane për pjesëmarrje në organizatë kriminale, kontraband dhe trafikim të drogës, heroin dhe kokain. Sipas policisë greke, në momentin e ndalimit, 48 vjeçari kishte një pasaport me emrin e ndryshuar në Mond Bega dhe me anë të këtij dokumenti kishte kaluar nga Shqipëria për në Korfuz. Për të njëjtën çështje që policia greke arrestoi biznesmenin, ai është arrestuar edhe vite më parë në Shqipëri, aso kohë me emrin Manoli Bega. Ishte 24 dhjetori 2009 kur Drejtoria kundër krimit të organizuar në Tiranë e arrestoi në kryeqytet. Në njoftimin e policisë 9 vite më parë, nënvizoi fakti se i arrestuari Manoli Bega, lindur në Lushnjë dhe banues në Tiranë, njëj edhe me disa emra të tjerë si Edmond Bego, Sajmir Sina dhe Belul Gjahtari. Gjithashtu në njoftimin e policisë dhjetorit 2009, thuaj se i arrestuari ishte i përfshirë në një organizatë kriminale ku bënin pjesë edhe Aldobare e Enver Dondollaku, ndërsa i ka qenë përcaktues në mbajtjen e lidhjeve me furnizuesit, koordinimin e aktivitetit dhe pjesëtarëve të tjerë të organizatës, si dhe organizator për shpërndarjen dhe administrimin e parave të përfituara nga trafikimi i lëndëve narkotike. Sipas vendimit të gjykatës italiane, Bega ishte dënuar në Torino në vitin 2008 me 13 vite burg për akuza të rënda, por edhe pse në Itali ishte dënuar me 13 vite burg, bazuar në vendimin e gjykatës së lartë në Tiranë në 2010, Bega u lirua për më pak se 3 vite burgim. Lidhur me këtë personazh, opozita ka akuzuar Ramën dhe Xhafën për mbrojtje politike dhe ka ngritur pikpyetje për lidhjen e të shumë kërkuarit me deputetën e Partisë Socialiste Tauland Balla. Ky i fundit e ka cilësuar pjesë të teatrit komik të Partisë Demokratike baban e 3. Pas arrestimit të Edmond Begos, i njohur si mik i Aldobares, Partia Demokratike akuzoi kryeministrin dhe ministrin e Brendshëm se i kanë siguruar mbrojtje politike të shumë kërkuarit nga drejtësia italiane. Mbrëm vonë, u mësua se policia greke ka arrestuar një prej eksponentëve të krimit organizuar, antarin e bandës Aldobares, i dënuar në Itali me 21 vite burg për trafik ndërkombëtar droge. Pavarësisht se ka qenë i shpallur në kërkim nga autoritetet italiane, trafikanti ndërkombëtar i drogës, antari i bandës Aldobares, jetonte i lirë në Shqipëri, ku drejtonte dhe një biznes ndërtimi në mbrojtjen politike të kësaj qeverie. Për të humbur gjurmët, 48 vjeçari kishte ndryshuar emrin nga Edmond Bego në Mond Bega, por mbrëmjen e së shtunës teksa kthehej në Shqipëri nga pushimet në Korfuz, ra në prangat e autoriteteve greke në Igumenic, arsye që demokratët e përdorën për të ngritur disa pikpyetje. Si është e mundur që një trafikant ndërkombëtar droge i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet italiane arrestohet nga policia greke, por jo nga policia shqiptare? Çfarë lidhjesh me njerëz të pushtetshëm e kanë detyruar policinë e shtetit të mbylli syt? A është Tauland Balla, politikani që e ka marrë në mbrojtje trafikantin e drogës dhe bën biznes me të? Partia Demokratike i kërkoi prokurorisë të nisë me një herë hetimet, mbi arsye se përse ligji nuk ka vepruar mbi Edmond Begon. Heshtja e prokurorisë do të jetë një tjetër e dhënë që edhe ky organ tashmë është tërësisht në mbështetje të krimit organizuar dhe jo në luftë me të. Akuzat e Partisë Demokratike, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla i cilëson si teatrin kombëtar Babale 3. Në një reagim në Facebook, Balla thot se betejën për këto akuza do ta vijoj me vetë kryedemokratin Lulzim Basha. Meqense më drejtuan mua pyetje dy zëvendësat e Lulzimit, un kam dëshirë që betejën ta bëj përsëri me kryebabalin Lulzim Basha. Ngrini akuza, lërini pyetjet. Duhen për në gjykat përsëri, let na gjykojnë në fund publiku, siç do të na gjykojnë në shtator për Babale 1 e më pas edhe për Babale 2, shkruan Balla. Policia greke ka publikuar fotot e 2 shqiptarëve dhe një të moshuari grek, të cilët akuzohen për abuzim seksual me 2 fëmijë të mitur. Në paraburgim ndodhet edhe nëna e fëmijëve, e cila dyshohet se ishte në dieni të skandalit seksual.
Pedofilia është vepra penale për të cilën policia greke rregullisht publikon fotot dhe identitetet për të minimizuar rrezikun për fëmijët e tjerë, si dhe për të mbledhur informacion rreth veprimtarisë së keqbërësve. Pas arrestimit të 3 pedofilëve, policia greke ka vendosur të publikojë fotot dhe identitetin e tyre. Bëhet fjalë për 2 të rinj shqiptar dhe 1 të moshuar grek. Të 3 akuzohen se gjatë periudhës 2016-2017 kanë abuzuar seksualisht me fëmijë të mitur në veri të shtetit helen. Altin Gega, 24 vjeç, si dhe shoku i tij, Jorgos Bulicko, 22 vjeç nga Shqipëria, zhvillonin veprimtarinë e tyre kriminale në makrohorin të Verias, duke i gjetur vajza të mitura 83 vjeçarit grek Dimitris Panicidis. Sipas policisë greke, Altin Gega kishte lidhje me nënën e të miturve që abuzoheshin. Jorgo Bulicko ishte shoku i tij, ndërsa i moshuari ishte klient që paguante për të kryer marrëdhëniet me fëmijët. Megjithse policia e vendit fqinj nuk e ka bërë të ditur identitetin e nënës së të miturve, fakti më tronditës si kësaj ngjarjeje të rëndë është se të gjitha veprimet ndodhnin në dijeni të saj kundrejt pagesës. Të 3 pedofilët dhe nëna janë arrestuar dhe ndodhen në masën e sigurisë arrest me burg. Publikimi i identitetit të tyre dhe fotografive është bërë me urdhër të prokurorisë dhe do të qëndrojë në rrjet deri në fund të këtij viti, në mënyrë që policia të mund të marrë edhe dëshmi të tjera për të plotësuar dosjen penale të 4 të arrestuarve. Gjykata e Tiranës lë në burg 2 të rinj protagonistë të një incidenti me polici në rrugën Jordan Misja, Gentian Koçi dhe Ervin Kodra. Kishin shkaktuar më herët aksident në zonën e institutit, ndaj troqën vëmendjen e policisë. Zbulohet identiteti i personit të tretë në makinë me ta, ku shëri me durim bamin. Persona që shihni në këto pamje janë Gentian Koçi dhe Ervin Kodra. Ata ulën të dielën në kafazin e gjamtë në gjykatën e Tiranës për të njohur me masën e sigurisë, pasi dyshohen si protagonistët e një incidenti me policinë që u regjistrua mbrëmjen e 16 gushtit në rrugën Jordan Misja në kryeqytet. Në seancë gjyqësore, prokurori Kreshnik Ayazi sqaroi se policia u vu në ndjekje të një automjeti tip Tuareg, i cili kishte shkaktuar një aksident në zonën e institutit. Automjeti që më vonë rezultoi se drejtohej nga Gentian Koçi nuk ishte ndaluar në vendin e aksidentit, e për këtë arsye qytetari i dëmtuar kishte informuar policinë për ngjarjen. Ai njëherëzi shprehte dyshime se 3 persona që udhëtonin me makinën luksoze mund të ishin të armatosur. Policia e pikasi makinën në bulevardin Zogu i Parë dhe u vu në ndjekje të saj. Drejtuesi i mjetit nuk ju bind urdhrit për të ndaluar, por gjatë tentativës për të shpëtuar prangave, ai përplasi disa automjete në hyrje të rrugës Jordan Misja. Në zonë Gentian Koçi dhe miku i tij Kodra, që ndodhej pasagjer në vendin e parë të automjetit, hodhën pistoleta që mbanin me vete. Pas disa orësh ndjekjeje, policia bëri të mundur arrestimin e 2 prej tyre, ndërsa gjeti edhe armët e zjarrit. Personi i tretë mundi të largohej. Pasi rindërtoi të gjithë ngjarjen, prokurori kërkoi që ndaj tyre të caktohej masa e arrestit me burg. Gentian Koçi nuk dha shpjegime përpara gjykatës, por avokati i tij e cilësoi të paligjshëm arrestimin. Avokatja Vjollca Pustina, e cila mbrojti në seancë interesat e Ervin Kodrës, kërkoi një masë më të lehtë sigurie për të, deri në zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Në përfundim, pasi dëgjoi palë, gjykatësi Artan Gjermeni vendosi të kyç në qeli të dyshuarit, ndaj të cilëve rëndojnë akuzat e armbajtjes pa leje, kundërshtimit të forcave të policisë, shkatrimit të pronës dhe largim nga vendi i aksidentit. Ndërkohë është zbuluar edhe emri i personit të tretë që udhëtonte në automjetin Tuareg. Ai quhet Zyber Bami dhe rezulton të jetë i afërm i Durim Bamit. Ky i fundit njihet si atentatori i rremi çështjes doshi. Tentoi të ndalonte grabitjen e maskuar dhe të armatosur por ka mbetur i plagosur roja e një pike karburanti në rill të Lezhës. Martin Prenga është përleshur me hajdutin, i cili pasi i mori shumën prej 50.000 lekësh të vjetra, ka qelluar atë me pistolet në këmbë dhe është larguar me një automjet pa targa. Roja e karburantit Prenga ndodhet në spitalin e traumës jashtë rrezikut për jetën, ndërsa autori është ende i pa identifikuar dhe në kërkim nga policia. U përlesh me grabitsin teksa kërkoi ta ndalonte, por ka mbetur i plagosur roja e një pike karburanti në Lezhë. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen vonë të së shtunës në rrugën dytësore në Ril, në momentin kur pranë pikës së karburantit është afruar një person i maskuar dhe i armatosur. Grabitsi, që sipas policisë ka qenë i vetëm, ka hyrë për të vjedhur, por pasi ka mundur të marrë vetëm 50.000 lekë të vjetra, është përleshur me rojen e objektit Martin Prenga. Pa hezituar, grabitsi i maskuar e ka qelluar atë me pistolet në këmbë, duke e lënë të plagosur. Autori është ende i pa identifikuar dhe në kërkim,
ndërsa Martin Prenga është dërguar për kurim në Spitalin e Traumës në Tiranë dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Sipas policisë, mësohet se autori pas plagosjes është larguar nga vendi i ngjarjes me një automjet pa targa. Policia ndërkohë ka sekuestruar kamerat e sigurisë për të parë nëse mund të bihet në gjurmët e tij, ndërsa ka shoqëruar disa persona banor të zonës për të marrë dëshmitë që mund të çojnë në identifikimin e grabitësit dhe kapjen e tij. Ka dalë ekspertiza për ngjarjen e rëndë e cila ka tronditur qytetin e Fierit mbrëmjen e 21 prillit të këtij viti, ku një sasi eksplozivi ka shpërthyer në automjetin e 38 vjeçarit Ervin Memo. Ekspertët kriminalistik kanë dalë në konkluzionin se lënda eksplozive ishte vendosur në kroskotin e automjetit dhe është aktivizuar përmes celularit. Pothuaj 5 muaj nga shpërthimi me tritol që tronditi qytetin e Fierit, policia ka mundur të zbulojë detajet e reja rreth ngjarjes. Ekspertët kriminalistik kanë dalë në konkluzionin se lënda eksplozive ishte vendosur në kroskotin e automjetit tip Benz të shtetasit Ervin Memo dhe është aktivizuar përmes telefonit. Policia po punon për verifikimin e numrit celular për nga shkruar thirrja që ka aktivizuar eksplozivin, ndërsa nga grupi hetimor mësohet se vendosja e lëndës eksplozive në anën e pasagjerit i ka shpëtuar jetën 38 vjeçarit, i cili ka mundur të dalë me këmbët e tij nga autovetura, që u dogje gjitha në flak, pasi presioni i shpërtimit ka pasur forcën më të madhe në drejtim të ndenjësës së pasagjerit. Ngjarja e rëndë ndodhi mbrëmjen e 21 prillit, në momentin kur 38 vjeçari Ervin Memo kishte hipur në automjetin e tij tip Benz për ta lëvizur nga parkimi, kur një shpërtim i fortë është dëgjuar në gjithë qytetin. Pista kryesore e hetimit janë pronat, si vetmi konflikt që është pranuar edhe nga vetë 38 vjeçari para hetuesve. Një zjarr ka përfshirë të dielën ambientet mes godinës së gjykatës së lartë dhe zyrës së inspektoratit të lartë të detyrimit pasurive. Policia ka seruar se rreth orës 14:00 në rrugën Reshit Çollaku në një dhomë e cila përdorej nga një kompani telefonike për mbajtje baterish ka rënë zjarr. Si pasojë e zjarrit ka vetëm dëme materiale. Kanë qenë roje dhe ato që kanë pikasur të parët tymin dhe kanë lajmëruar forca zjarrfikse, të cilët brenda një kohe të shkurtër kanë bërë të mundur shuarjen e flakëve. Një aksident me pasojë vdekjen ka ndodhur të dielën në aksin rrugor Tepelen Fier pranë vendit të quajtur Qesarat. Një makinë me targa italiane ka përplasur një motociklet duke lënë të plagosur drejtuesin e saj. Një 33 vjeçar nga Saranda, i riu është dërguar fillimisht në urgjencë në spitalin e Gjirokastrës, por në kushtet e gjendjes së rënduar shëndetësore. Stafi i spitalit ka kërkuar një helikopter për ta transportuar drejt Tiranës, por 33 vjeçari nuk ka mundur të mbijetojë plagëve të mara, duke ndruar jetë më parë se të mbrinte helikopteri. Policia ka ndaluar drejtuesin e mjetit i Prenault, banues në Burrel, dhe ka nisur hetimet për zbardhjen e rrethanave të këtij aksidenti të rëndë. Shtohen rastet e aksidenteve me trenat. Një pushues nga Kosova është përplasur dje nga një tren në lagjen numër 13 në Durrës. Aksidenti ka ndodhur në një kalesë kurudhore, teksa treni udhëtarëve i linjës Durrës-Elbasan ka goditur 39 vjeçarin nga Kosova në momentin kur ai po tentonte të shpëtonte një qen në shinat e trenit. Sipas policisë, 39 vjeçari është çuar me urgjencë në spitalin rajonal të qytetit në gjendje të rëndë. Në 3 ditët e fundit kanë ndodhur 3 aksidente në shinat e trenit, të premten përpaksa nuk ka përfunduar në një tragjedi. Përplasja e një makine me një tren pasagjerësh në afërsi të Projtë Agajt në Golem, kur drejtuesi i automjetit me 5 anëtarët e familjes së tij, ndërsa po kalonte mbi shinë, është përplasur me trenin duke mos respektuar rregullat e qarkullimit rrugor. Familja ka përfunduar në spital me plagë të lehta. Edhe të shtunën një fëmijë 11 vjeçar është plagosur lehtë si pasojë e përplasjes së makinës në të cilën udhëtonte me trenin në vendin e quajtur Ura e Gërdecit. Ambasada amerikane në Turqi është sulmuar nga një person i armatosur i cili ka qelluar në drejtim të rojeve të sigurisë së ambasadës. Autori ka qelluar teksa kalonte me makinë. Fatmirësisht asnjë person nuk është lënduar dhe policia turke është në kërkim të autorit. Kjo ngjarje vjen teksa marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara dhe Turqisë janë të tensionuara për shkak të arrestimit të pastorit amerikan në Turqi, Andrej Brunson. Turqia nuk pranon kërkesën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ta liruar atë, teksa e akuzon për mbështetje të gylenistëve gjatë tentativës për grusht shteti. Si pasojë, SBA ka vendosur një sër sanksionesh ndaj Turqisë, çka e ka tensionuar edhe më tej situatën.
Sot në Gjenova nisë shpërndarja e banesave të para për të pastrehet pas tragjedisë ku humbën jetën 43 persona. Kryeministri i Italisë është shprehur se nuk do ta mbështesin Gjenovën vetëm me fjalë, por edhe me vepra. Bashkia e Gjenovës do të shpërndajë të hënën banesat e para për të pastrehet pas shembjes së urës Morandi. Kryeministri i Italisë Giuseppe Conte ka shkruar në rrjetin social Facebook se nuk do ta lënë qytetin vetëm dhe se qeveria e mbështet Gjenovën, jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra. Kemi vënë në dispozicion 5 milion euro për të menaxhuar gjendjen e emergjencës dhe të shtunën Këshilli i Ministrave akordoi 28 milionë e 470.000 euro. Paratë të cilat ashtu sikurse është kërkuar nga rajoni i Ligurias, do të përdoren për ndërhyrjet emergjente për rrugët alternative, për të forcuar sistemin e transportit dhe për të përcaktuar familjet që duhet të largohen nga shtëpitë e tyre për shkak të rrezikut të mundshëm. Qeveria ka mundësuar fondet e nevojshme, por tashmë kërkojmë të veprohet shpejt dhe këtyre personave të sigurohet shtëpi. Kemi bërë shumë, po bëjmë shumë dhe do të vazhdojmë të bëjmë shumë. Nuk do ta lëmë vetëm Gjenovan. Gjithashtu, mediat italiane e bëjnë të ditur se persona të cilët për arsye sigurie janë detyruar të lënë shtëpitë e tyre pas shembjes së urës, mund të marrin taksi falas për të shkuar në shtëpitë e tyre për të marrë sendet personale. Ata do të shoqërohen nga personeli i mbrojtjes civile dhe nga Zerfiksit. Sa kaq raportohet se kompania që kishte koncesionin e mirëmbajtjes së rrugës Autostrada per Italia do të akordojë një fond për familjarët e viktimave. Nëpërmjet administratorit të saj, kompania bën me dije se bëhet fjalë për një shifër që shkon në rreth 500 milionë euro, e cila do të përdoret për të ndihmuar familjarët e viktimave për të rindërtuar edhe një herë urën dhe për të ndihmuar familjet që do të zhvendosen nga ajo lagje. Plani i kompanisë është që të rindërtojë brenda 8 muajsh mbi kalimin, këtë herë me këmbë të forta çeliku. Nga tragjedia në Gjenova humbën jetën 43 persona. Një person me thik në duar është përpjekur të hyjë në një rajon policie në Barcelona, e ka thritur Allahu Ekber dhe kishte qëllim që të sulmonte policët, të cilët e qëllimin për vdekje. Ngjarja ka ndodhur në orën 6 të mëngjesit të sotëm, raportohet se autori ishte 29 vjeç me origjinë nga Algjeria. Jetonte në Barcelonë dhe kishte dokumente spanjolle. Fatmirësisht asnjë person nuk ka mbetur i lënduar. Ky ngjarje vjen 3 ditë pas përvjetorit të sulmit të 17 gushtit 2017 në Barcelonë, ku 13 persona humbën jetën dhe mbi 100 të tjerë mbetën të plagosur. Greqia ka përfunduar me sukses programin 3 vjeçar të borxhit të eurozonës, e cila kishte për qëllim të ndihmonte vendin të përballej me krizën. Për herë të parë pas 8 vitesh, Greqia është tashmë e lirë të marrë paraborxh në tregjet financiare. Periudha 2009-2018 e recensionit të thellë ekonomik në Greqi që u shoqërua me 3 programe shpëtimi, mbyllet zyrtarisht duke hyrë në një tjetër fazë. Me ceremoni modeste, një fjalim të kryeministrit Tsipras dhe mini rikompozim të qeverisë në shtator do të shpallet dalja e vendit nga memorandumet duke shmangur çdo festim të bujshëm. Kjo edhe për shkak të tragjedisë pas zjarreve, por ashtu edhe për faktin se ky nuk është fundi konkret i odisesë greke. Greqia do të jetë në mbikëqyrje të ashpër deri në vitin 2022 nga koordinatorët e memorandumit të 3 të mekanizmit evropian për stabilitetin. Greqia hyn kështu në një periudhë elektorale jo zyrtare, por që do të jetë tepër e ndjeshme. Kryeministri Tsipras pritet të bëjë deklaratat e para në panairin ndërkombëtar të Selanikut, ku pritet të jap fund shkurtimeve të pensioneve nga 1 shtatori 2019. Komisioneri për ekonominë, Pierre Moscovici, ka konsideruar ditë historike 21 gushtin duke përshëndetur rikthimin e Greqisë si aleate të barabartë në Eurozonë, ndërsa kreu i Bankës së Greqisë Yannis Turnaras paralajmëroi në një intervistë për Kathemerini se nëse nuk zbatojnë reformat rrezikohet rikthimi normal në treg dhe se ka mjaft ende probleme të pazgjidhura. Gjatë kësaj periudhe 2009-2018, Greqia ndryshoi 5 kryeministra. Me ardhje në pushtet në 2015 të Sirizas, u bë një kthim pas 6 mujor nga ministri i atëhershëm i ekonomisë Yanis Varoufakis, që i kushtoi vendit 200 miliardë euro sipas Klaus Regling, kryetarit të mekanizmit evropian për stabilitetin. Sot Varoufakis deklaron se nuk duhet i kishte besuar asnjëherë kryeministrit Aleksis Tsipras dhe se Greqia nuk ka asnjë shans të shlyejë borxhet. Kancelarja gjermane Angela Merkel dhe presidenti i Rusisë Vladimir Putin janë takuar për të dytën herë brenda 3 muajsh. Ata kanë zhvilluar një takim prej 3 orësh, por nuk kanë dhënë një deklaratë pas tij. Para takimit, ata u shprehën se do të fokusohen tek Ukraina lindore, po ashtu edhe tek Siria.
Kancelaria gjermane Angela Merkel dhe presidenti i Rusisë Vladimir Putin janë takuar për 3 orë gjysmë në pallatin Meseberg në Gjermani, duke shënuar kështu takimin e tyre të dytë brenda 3 muajsh. Të dy liderët i mbyllën bisedimet pa dhënë një deklaratë përbashkët. Para se të nisnin takimin, ata u shprehën para gazetarëve se stabiliteti në lindje të Ukrainës dhe në Siri dhe marrëveshja bërthamore me Iranin do të jenë temat kryesore për të cilat do të bisedojnë. Analistët e kanë parë takimin e tyre si një mundësi për të vendosur marrëdhëniet mes Berlinit dhe Moskës në një nivel më pragmatik pas disa vitesh tension. Para takimit, lideri rus është shprehur se i duhet ndihma e Gjermanisë për të rindërtuar infrastrukturën e Sirisë në mënyrë që refugjatët të kthehen në vendin e tyre, i cili tashmë është i shkatruar. Për vite të tëra, Rusia ka mundësuar mbështetje ushtarake për të ndihmuar presidentin e Sirisë Bashar al-Assad në luftën kundër grupeve rebele. Merkel vuri në dukje nevojën për më shumë bashkëpunim, edhe pse la të kuptojë se Moska ka një përgjegjësi të caktuar, shkruan e përditshmja amerikane New York Times. Gjermania, por veçanërisht Rusia, si një antare e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ka përgjegjësi për të gjetur zgjidhje. Mendoj se disa çështje të debatueshme mund të zgjidhen vetëm përmes dialogut. Pjesë e bisedimeve mes dy liderëve ishte edhe çështja e energjisë dhe e gasjellësit Nord Stream 2. Sa kaq para takimit me kancelaren gjermane Angela Merkel, Putin ishte i ftuar në dasmën e ministres së jashtme të Austrisë, Karin Kneisel, në provincën austriake Stiria, por është kritikuar shumë për ftesën ndaj tij. Opozita në Austri e ka akuzuar ministren se po minon politikën e jashtme në Bashkimin Evropian. Një fluks i madh i besimtarëve musliman nga e gjithë bota janë nisur drejt Arabisë Saudite për pelegrinazhin e Haxhit, i cili ka nisur të dielën dhe përfundon në 24 gusht. Ndërkohë, krisja e marrëdhënieve mes Kanadasë dhe Arabisë Saudite ka komplikuar udhëtimin e disa muslimanëve kanadez në Mekë. Rreth 2 milion besimtar musliman kanë nisur pelegrinazhin e përvitshëm të Haxhit në Arabinë Saudite. Pelegrinazhi prezanton një nga 5 shtyllat e Islamit dhe kërkohet që të paktën një herë në jetë të vizitohet nga muslimanët. Ditët e fundit, besimtarët musliman nga e gjithë bota kanë bëritur në Mekë, duke thirrur: "Këtu jam, Zot, i përgjigjem thirrjes tënde." Kjo e diel shënon ditën e parë të Haxhit dhe përfundon me 24 gusht. Haxhi mundëson besimtarëve të jenë më afër Zotit, me sfidave të mëdha me të cilat po përballen muslimanët në botë, duke përfshirë kërcënimin e ekstremistëve në lindjen e mesme, shkruajnë mediat e huaja. Burrat që vizitojnë Haxhin vishen vetëm me një pelerin të bardhë, që simbolizon bashkimin mes muslimanëve dhe barazin para Zotit, ndërsa gratë veshin fustane të gjatë, mbulojnë flokët dhe nuk përdorin grim për të shfaqur pastërtinë shpirtërore para Zotit. Ndërkohë, duke marrë parasysh fluksin e madh të pelegrinëve, Arabia Saudite ka rritur masat e sigurisë për të parandaluar ngjarje të rënda si ajo e vitit 2015, ku një numër i madh persona humbën jetën për shkak të rrëmujave dhe shkeljes mbi njëri tjetrin. Gjithashtu janë bërë përpjekje në kuadër të avancimit të teknologjisë. Për të pasur lehtësira në këtë event të rëndësishëm, besimtarët do të përfitojnë nga një numër në rritje të aplikacioneve në gjuhë të ndryshme në telefonat e tyre celular. Sa kaq, këtë vit një krisje e marrëdhënieve mes Kanadasë dhe Arabisë Saudite ka komplikuar udhëtimin e disa muslimanëve kanadezë në Mekë. Krisja diplomatike mes dy vendeve nisi pasi ministria e jashtme kanadeze Chrystia Freeland kërkoi lirimin nga burgu të aktivistes së të drejtave të grave të Arabisë Saudite, Samar Badawi. Muslimanët kanadezë janë të shqetësuar për kthimin e tyre nga Arabia Saudite. 3 vite më parë, Papa Francesco puthi dhe bekoi një foshnjë të smur me tumor në kokë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot mjekët mbledhin në supet kur shikojnë vajzën që jeton pasi tumori çuditërisht të zhdukur. Mediat amerikane kanë biseduar me prindrit e saj. Kur ishte vetëm disa muajshe, mjekët i thanë prindërve të Gianna Mascantonios të bënin përgatitjet për funeralin e saj, pasi vogëlushja nuk ishte asnjë shans t'i mbijetonte tumorit agresiv në kokë që prek 1 në 10 milion fëmijë. Madias do të arrinte të festonte ditëlindjen e saj të parë. Por mrekullia ndodhi dhe bëri xhiron e botës. 3 vite më parë, kjo puthje e vogël në kokën e Gianës nga Papa Francesco ndryshoi gjithçka dhe i bëri mjekët të pendoheshin për atë që u kishin thënë prindërve në Filadelfia të Shteteve të Bashkuara. Vetëm 2 muaj pas bekimit të Papa Franceskut në një rrugë të Filadelfias,
Familja mori një njoftim me telefon nga qendra ku prokuroi vajza në New York, telefonat që ju ndryshoi jetën të gjithëve si një dhuratë në prag të krishëlindjes. Babai i vajzës ju tha gazetarëve se puthja e papës ndikoi në shërimin e së bijës. Çuditërisht tumori në kokë nuk ishte më vdekjeprurës. Gjena ju nënshtrua 15 muajve të kimioterapisë intensive dhe tumori shpejt filloi të tkurrej. Pas kësaj u shërua plotësisht. Së fundmi, prindrit e Gjanës janë intervistuar nga mediat amerikane, ku thonë se vajza e tyre është më e fortë se kurrë. Po ja del shumë mirë, tani po shkon në kopësht dhe është e lumtur. Mjeku pediatër onkolog Amish Shah thotë se 3 vjeçaria e ka fituar betejën me tumorin. Na ka hedhur poshtë çdo pritshmëri. Ajo është një luftëtare e vërtetë. Pas kësaj mrekullie, prindërit e saj i dhuruan donacion $50,000 një spitali për fëmijë në New York, parat ishin mbledhur gjatë kohës që vajza ishte sëmur për shërimin e saj. Prestige Resort është një prej resorteve më të bukura në vend, i cili sjell jo vetëm argëtim dhe qetësi për pushuesit, por edhe një pamje të mrekullueshme në zemër të golemit. Kush e zgjedh të pushojë në Prestige Resort vjen si pushues dhe ikën si mik i resortit. Prestige Resort në Golem është një oazë paqeje i shtrirë në mbi 80.000 metra katror dhe përcjell tek pushuesit gjithçka që ofron kjo sipërfaqe mahnitse e natyrës, mes detit, kripës, jodit dhe aromës së pishave. Qindra pushues kaluan momente të bukura argëtimi e relaksi edhe këtë fundjavë. Por se keni zgjedhur Prestige Resort për të kaluar pushimet tuaja? Sa më pëlqen, është bukur, i ka të gjitha, është dhe për fëmijë, është dhe për tritur, kënaqemi, më na ofron të gjitha gjërat që ne duam dhe kënaqemi, servisi është shumë i mirë. Kushtet janë jashtëzakonisht shumë luksoze, shërbimet janë profesionale, për atë edhe kemi zgjedhur këtu në hotelin Prestige të jemi mysafirë të juj. Nga cili qytet vini? Nga Prizreni, Kosova. Çdo vit do të vim këtu. Ne jetojmë në Chicago dhe them drejtën isha kurioze ta provoja. Ne dëgjuam ande dhe menduam se kemi bërë zgjedhjen e dur, pastërti, rregull, qetësi, njerëzit më duken shumë të respektueshëm, respektojnë, janë gatshëm, përgjigjen, njerë të bësh një shenjë, domethënë ata janë pronto për gjithçka. Do vim prapë. Është ambient i pastër, familjar, e normalisht më ka marrë me nuse me gozën, kështu që. Por se keni zgjedhur Prestige Resort për të kaluar pushimet tuaja? Nuk e di, ndoshta më e mirë në këtë pjesën ku jemi të qëndru. Është vendi më i mirë për, pas themi, me në të durës për të kaluar pushimet, arredimi dhe opsionet e shumta që ka për të zgjedhur këpishin të doni, pa ushqimi është shumë i mirë, dhomat e hotelit janë shumë të mira, kushtet janë gjitha shumë mira. Tu që ka diçka me vërtet, ka për çfarëdo lloj strese, si për fëmijët e vegjël, si rinia, si çiftet që duan diçka private. Kjo, sidomos kjo zona këtu sibe që ka zonë shumë relaksuese për rinin. Tek Prestige Resort, ujin e detit e gjeni në një nga pishinat e mëdha, veç argëtimit në pishina për të gjitha moshat dhe fëmijët. Tek Prestige Resort, cilësia e shërbimit bën diferencën. Prestige Resort është kthyer në një nga destinacionet më të frekuentuara në vendin tonë. Resorti mirëpret miraturist nga brenda dhe jashtë vendit, fal kombinimit ideal të natyrës, shërbimit të stafit dhe komoditetit. Kristina Caboni është një shkrimtare italiane shumë e dashur edhe për lexuesit shqiptar. Librat e saj janë përkthyer edhe në gjuhën shqipe dhe tashmë kjo autore ka krijuar lexuesit e saj besnik. Është një autore që u pëlqye shumë në të gjithë Europën. Kristina Caboni është një shkrimtare italiane, shumë e dashur edhe për lexuesit shqiptar. Sapo përfundoi romanin e saj të parë në dhjetor të vitit 2012, ende pa u botuar libri, u kthye në një fenomen editorial. Shtegu i parfumeve u botua në vitin 2014 në Itali dhe menjëherë u përkthye edhe në gjuhën shqipe. Për gati 2 vjet, libri është botuar në gati 30 gjuhë të botës. Pas Shtegu të parfumeve, një vit më pas u botua Vajza e mjaltit, një roman emocionues dhe plot jetë, një histori që të merr përdore e të çon aty ku ëndrat tona mund të hapin portën e dashurisë. Pra çdo vit Kristina Caboni na befason me nga një histori të re. Kaq të dashur, këta autore e bëjnë disa elemente të cilët i karakterizojnë të gjitha romanet e saj. Janë gati magjik.
Dhe këtë autorja vetë e shpjegon me faktin që Sardenja dhe Cagliari, ku ajo jeton, janë vende magjike. Ndoshta këtë e bën natyra e bukur e Sardenjës, deti, rrezet e diellit, lulet, vetë Kristina Kaboni kultivon lule dhe pemë, por edhe merret me bletarin, pra është një rritës e bletësh, është një pasion të cilin e trashëgon ndër breza. Romanet e saj, sikur se shikohet dhe kuptohet dhe nga titujt, janë romane delikat. Kopshti i luleve sekrete dhe libri më i fundit i saj, libralidhësja e historive të humbura, gjithashtu janë përkthyer në shqip dhe sipas kryeredaktores Jeta Shyle, tashmë Kristina Kaboni ka krijuar lexuesin e saj besnik. Lexuesi shqiptar është dashuruar me shtegun e parfumeve dhe pastaj është shumë kurresh ndjellës dhe shumë kurioz të njohë dhe librat e tjerë të kësaj shkrimtare. Së shpejti, Kaboni do të sjellë për lexuesit librin e saj të pestë, një roman që flet për gratë, si figura të brishta, por edhe me forcë për të kaluar pengesat dhe vështirësitë e jetës, i cili do të vijë edhe në Shqip. Plazhi ende s'ka përfunduar, unë do të ftoja të gjitha lexueset femra, por edhe ata meshkuj, që të nisnin të paktën të lexonin një libër nga Kristina Kaboni dhe jam e sigurt që s'kan për të zhgënjyer.